Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka thënë, Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinat. Me të vërtetë ata të cilët i fshehin atë që kemi zbritur nga Allahu. Këtu flet Allahu për jehudët, për ehlul kitab, të cilët dhe për kristianët të cilët kanë fshehë librat e tyre, shpallura për ardhjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam, e kanë fshehë të vërtetën. Dhe fshehja e të vërtetës është shumë e rrezikshme. Dhe çfarë thotë Allahu? Min ba'di ma tabayyanahu lin-nas, pasi që është sqaruar njerëzve. Pra ju ka sqaru në Tevrat se do të vjen Muhamedi alayhi salatu wasallam, në Inxhil. Ata i kanë fsheh. Për çfarë i kanë fsheh? Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dalë nga Benu Israilit, ka dalë arab. Nga sulale, nga gjeneza apo loza e Ismailit a.s. Mllefi, urrejtja, i ka vërbu dhe kanë fsheh të vërtetën. Kjo i përfshin edhe për muslimanët të cilët e fshehin të vërtetën. Pra, dikush pytet, sot e pash, për mjekër, synet tha është mjekra. Pra, synet është mjekra. Hoxhë, përgjigjet, pra, i vje vështirë me thonë, i vje vështirë me thonë, haram është rruarja mjekrës. Pra, ka të vështirë me thonë. Dhe thotë, synet është mjekra. Pra, nëse e pyet një xhemat në xhami, kur të fshehurazi, thotë, por synet, synet i fort, na nuk mund ta mohojmë, se synet është përgjithësi islami, pra, ta, ta bën atë devijimin. Po ti ke me dalë me dhonë përgjegjësi para Allahut subhanahu wa ta'ala. Ki me dhonë përgjegjësi para Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është, siç kur janë pyet dijetarët, thonë, thonë, Salih Ali Shejhu e ka një libër rreth fetvas. Ai thot, para se të mendosh për pyetësin, mendo për veten, pastro veten, ruaj veten nga zjarri. Po s'të hyn punë ti ai që të dëgjon, ti e ki përgjegjësinë me dhonë. Sikur mjeki që e ka përgjegjësinë, nëse devijon pra në udhëzime njeriu mund t'i përkeqësohet gjendja, por ti nëse devijon njeriu këtu është këtu është çështje islami. Kjo është feja e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj menjëherë vjen hoxha tjetër e ja demanton. Është diçka shumë shumë i mashtron shejtani njerëzit. Edhe nëse shkojnë edhe 20 vjet, 100 vjet, vjen tjetri që ja demanton me argumente dhe i thot është përgjegjësi, kjo është rruarja e saj është haram. Pra, në këtë pikë kanë frikë me jau shpjegu njerëzve të vërtetën. Njeriu duhet me ju qartësu njerëzve, çka është halal, çka është haram. Për çka kemi mësu ne, për çka kemi shku me ke marrë rrugëtimin, me u kthy me marrë një rrogë dhe me përfundu, kaq? Apo, me ju shpjegu njerëzve halalin dhe haramin. Prandaj, çfarë thotë Allahu? Ata që e fshehin të vërtetën, dhe është shumë e rrezikshme. Ulaike jel'anhumullah. Të tillët, ata që e fshehin hakun, jel'anhumullah, ata i mallkon Allah. Wa jel'anhumul la'inun dhe mallkuesit, këtu përfshihen gjitha krijesat. Pra vjen mallkimi prej një gjithë njerëzve, prej krijesave të Allahut, ai që e fsheh të vërtetën.